Është shumë dodgy, you need to be careful. Që kur nuk, shive apo, kur nuk verifikosh që kjo, shive? Kur nuk verifikosh që kjo App Store, është në App Store? Shikon? Edhe ta shikojmë. O njerëz, na bëne pak like edhe, vetëm më. Tani sa ko. O, Po, ku e tregon këtu? Ku e tregon këtu që është i ashtu apo jo? Po. Pa, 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 Po. pa, pa, pa. Unë po them vetëm live në, më thonë ku gjohë, e dhe vetës, ja bëj. Nuk e ka verifiku App Store si app. Nuk e di. Koma, dhe gjore. Vetëm live, vetëm live. Okej. Select put personal info, financial info and three others. Kështu që ta shet me X. Ah. Nuk është e verifiku. Na bërë të bërë. Okej. Për dirë, të kam i as nuk. Nuk kam unë. Thjesht ta shikoj apo kuriozitet. Ta shikojmë çik TikTokun si e ndjer. Nuk është i verifiku më çuna. Data is encrypted thot te TikToku, kurse atje thot data isn't encrypted. E kam kuptu. Nuk ka verifiku pra. Dhe me thonë sa në Play Store, a? Nëse ku marrin vesh në këto banda ma. Po jo, nuk është i verifiku për zotin. Nuk është i verifiku. Ku marrin vesh në këto? Ti obish, në pak. TikTokun kush e ka shpik TikTokun o vlla, mundesh me e pa. Ka dhe faqet vet ai TikTok. Po e ka kanë, kanë adresë, e kanë si zyrë ku janë. Ku janë? Në Shkodër. E kanë shumë. Kush më rekon? Ore e kanë o bando. Pse s'del me thonë me mune profilonin? E po s'do të bëhet publik mbase po ti je biznesmen. o. Po vlla i ka bën, i ka bën gjën ja po bish. E ja pa do me të respektu, na garanto kush je të njohim më bish, se i shive rëp, çan ky s'du. Mos e hap hiç pra. Tani i kam thotë i hapi lokal, po nuk du me tregu i ku janë lokali. E ka aty adresën o vlla ku është. Ka dhe numër telefoni. Ku atë ti ta marrësh atë telefon? Ku e ka? Ë, tani di, nuk beson. Ku e ka ta marrë në telefon? Ja ta them unë. Na u gjetë truj. E ke këtu, o, vlla, ke numër telefoni, ke dhe adresën, Bushat, Ranca, Lagja, Qendër, Rruga e Pallateve, Jo, numër. e imagjino kush ka komentu për appin, Baby G. Absolutely love this application, very positive and great people in the app. Baby G, ka le koment për appin. Yes, na. O, çuna! Ka marrë Baby G, Baby G të këlla aty. Po, si, va. A ku di unë se do, po unë jam ka ikë piske mendjes edhe Edhe sot ka ikur prapë vlla, gjithmonë. Po pse e profesor po i po gjeni ditë po ikur profesori bie që s'jam të rezi. Vëre, çuni tezes, do i lash flokët me nga çurrela atje apo jo? e? Po sem, të kam shkujt në private, po se ke pa unë. Qa bëni? Ah, se marrë do në telefon. E lek telefon. Se marrë do në telefon ere. Se E lek telefon që se merr dotër. Se marrë dot ere, se sa kam numër anglez ere. O baballesh, përshëndetje. Si ta pra mili. Jo baballesh, ta jam mbek po. A prapë, a prapë e me semin në bandit. Në bërës me sare. Po, bish, jena në sharsh dash. Po mi më vlla, po rrije për, pse nuk rrije për, për zotin. Të së ai? Ai më kuc vetë, pa balin vdekshën rëpë. Ore, rob të shtëpisë. Duhet të rrish ti e pandit, jo ai. E pse do të rrinë unë sipas teje? Duhet të rrish ti, po pse do të tash një sekondë valla. Se ti thum gasmon ai. Të dy e nga Ti sa ke fut lajm me mua, valla, flasim drejtën, ato drejtën. Po drejtën, hajde të shohim. E ke përmend. Ti flet ti fol të marrë drejtën, fol herë. Po valla, a futesh live valla këtu, sa që futesh, a e ke përmend? Po ai. Ore, sa je fut tu me ne, e përmend kam të thënë shokun Nika. Apo jo? Po ç'se s'e kam mos ta Tani, shumë. jo një sekondë gjëre. Po e përmendon profesorin, profesorin e përmend se mos. Po pse kush është ai mes ne e përmend? Po e përmend sa unë Janin. Jani të përmend se mos rri pa folur. ore. Po pse kush është ai mes ne e përmend? Ne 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 president ne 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 Angel. Po me vërtetë pa bale, kush është ai e vlla? O bandit. Nuk ë, nuk është se është engjëll. Po më kthe përgjigje Po, ti për shembull, më ta kthej ta kthej unë përgjigjen. Ore, Labi, po do ta shoh, do ta terrorizim. Edhe çdo kujt tu ja bën të. Një bamba, një mijë tjetër. Ta bën valla Të bën. lutem, o profesor, ta gjej Me pak. dash, ty, Po. profesorit, mu, edhe çdo lloj kujt tjetër, tu ja bën damin. Kush ja bë damin? Ben demin? Qa demin? Do ta më bëj. Ta bën damin. Pa i rem qafe ba, ti babale? Për s'po flasim pa i rem qafë, o vlla, me dash po them, profesor, kur i bim qafë, ta bën damin, o shok. Po ashtu ta ben edhe Jani demin pa i rem qafeve. Prandaj po them për këtë të banditit rri pra. Edhe Po Jani, si po tash edhe unë, tash edhe tash tjetër, tash tash tjetër, ti e kam qet mua para 1000 vetave, sigurisht i kam rënë qafa atij. Ore, këta me dhënë me thënë drejt në babale, këta duan të dy të grizen me njëri tjetrin, se kam kuptuar unë këtë pjesë. Për zotin, Ka qef të dy të për grizen, zotin, valla. ja për zotin e kam lënë, e kam lënë për për çet zot e ke gabim, pra çka kupta them si burrat. Më duket se edhe ai Semi ka qef të griset me banditin. Me sa kam Për kuptuar. zotin ka shumë qef se e kom lënë, i kom thënë i mbyllëm këtë debate, e mbyll edhe sti çet, si më kanë O profe jam burr, jam djalë, jam djalë me norma, o profe, po le ato muhabete. Ka qef ka edhe Semi. Si rob ku t'jap dikuj fjalën si një më marr më me Ka qef të griset, e, e kam si para ndjenjë. E ke pasur e kam po. O vlla, problemi është Babale, këtu. se- o babale, unë e di që ti e shef gjanat me sy tjetër. Po shifin me... Mirë, fol, fol, mirë, fol, trotë të them unë po, apo jo, me çfarë sy i shoh. Rëp shtëpie me, me, më duket si e sharr. Pa, Më duket se nuk shef mirë. se nuk shoh mirë. Nuk shef mirë o bishop, se më Po shoh mirë, valla, për çfarë arsye? Ti babale duket sikur i mban krahun Semit. Por ja mbaj krahun, nuk duket po ja mbaj krahun. Kështu duket e valla. Po, Po nuk duket, ja mbaj krahun, nuk duket, o vlla. Po ti nuk e kupton që ai do të griset pak me bandon. Jo, atë s'e kuptoj unë valla, se derisa i vjen këtu thotë o vlla, thoj tash na lër hat, i bie që s'do të gricet o vlla. Po pse të thot ai ty këtu? Pse s'thot privat ai? Do të gricet o vlla. Po jo mos ta lidh. Se sa për mesazhin të privat ai. Ka se për vëmendje, për çdo ja bani. Jo për vëmendje, jo. vlla. E ka si, ore jep adrenalinë, e di unë. Si dash, si dash sot përdori ty o Ta baba. dhe dorën në zjarr këtu tani, nuk më digjet dora. E ka i jep një farë adrenaline, o vlla, ngacmohet pak ai, e kupton? O, o babale, ty të përdori ai tash, ti se kuptove. Shikaj është deshte ai. Po, jo, Era po, të përdori, iku. Të përdori, të përdori pa asnjë gjë. Jo benzin, po i kam edhe çaj çaj i bie hidrogjen, sa Erdhë, hidrogjen. erdhë ta ty, erdhë ta ty, thuj, thuj, bandit të mlënë e hat, e murë vëmendjen ai tash para 2000 vetave dhe shnajtin. Rri tani, 4000 kemi në total. re. rri tani ti babale. Ha, bëj muhabet me neti tani, hap live-in tash ai, hop, ka muhabet me njerëzit. Tjetri ka 2 bilion euro në bankë, do të mori vëmendjen. Jeni mirë se çfarë flisni këtu. Jeni mirë se çfarë thoni apo jo? O zot. I qasi kësaj aty po ka edhe 2 milion, ai 2 bilion apo 3 bilion euro në bankë, ti thu mori vëmendje. Ore vlla. Ai qi motrë vëmendje, s'o shok me dash. Ore, ore babale, nuk Me ore dash, nuk vjen- o shoku, ore profesor, po le. Nuk vjen sa gjëra me biliona, o vlla. Pse, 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 a nuk daj me me pas vëmendje? Ju, i qi motrë me vëmendjen e botës, ore. A pse a nuk daj, jo? A nuk daj, jo? A nuk do? Jo. Kush nuk do? Kaloni çik nga Jani, çuna e goca ti suportojeni pak Janin i vendi dhe follow gjithë siç jeni si te unë, si te Babalja, si te Bando, të gjithë te Jani, suportojeni pak Jani vendi follow si ta shikoni me Ti ne. bëj pak muhabet, please, o profesor. o Një sekondë, një sekondë. Ti kishe ti 100 milion euro në bankë, o bandit, e kupton? Nuk e merr dot vëmendjen ti? Ja shiro ku të hi fare në TikTok. Ore, nuk e merr dot vëmendjen? Ha? Shumë më më marr marr 40 pjedha aty i maj si kartë rri si pjedh nënë ku ma ka mu për TikTok. I maj më mbo gojora njëna atje e tjetra. Tash ti, a di, o bando, dale, o dale, se ju nuk keni kuptuar një gjë, o vëlla. Tani, ky zotëria i ka bërë ato gjëra, i ka mbaruar ato muhabete. Po sa i ka bon se si po Dale, o dale, o bando, po prit, o vëlla. Tani do të vi këtu argëtohet, ore, mbase ka dhe argëtim ai, o vëlla. Se tani po mos donte për t'u gërricur ai nuk vinte komentonte tek po, Babalja. Argëtohu me kë mundesh mu argëtu, jo me me të tipa që s'argëtohesh dot. Ere Babale, ça të tha vëlla? I tha i shkrujti në privat re. Mori telefon. Do ta vras banditin i ka thënë kam pagu tre bukë për ta. Tezës, hajde këtu ere. O djali tezës. Ashtu, ashtu, a, Nimo, respekt e shok. Tu nga tjeta. Komento që ose nuk e ke marrë telefon, se këtu ishe po nda ndiqe. Komento pak e ke marrë telefon apo jo. Hiqe, hiqe se do ta hapi pra babalja, hiqe çik lojën. Hiqe t'ja të shojmë live-in. Ça i vajtën te dhoma se i jashun një interneti aty. Allah, ma pse i ko, ma mërzit. E, e fiku fare. Të vin t'ja shojnë, a është pjellë Same, Sami, të vin t'ja shojnë një anë çash një, një, një dy raketa dhe t'ikun. T'ikun Ja, Ate, ate e ben, ate mos e Ma diskutoj. pane pra, je ka ardhur ty, po po tu. Po lere ate e ben, o vlla. Okej, futu që dash o bish edhe shaj një imi pon, që dash një anë. E ben, o, o bando, nuk e shpu, ate e ben, o vlla, tani mos e Po ha diskutoj pa sa fare. ti do pa, i kështë sa som që janë imi ata, pon. o bando, ata them e një gjë tjetër. Edhe atë që po diskutonim ne për shembull, po e, po të po ta ke dëgjuar ai për shembull e bën me sekond direkt, pam pam. Po po, këtu ato mëdhenja është se merr të live o bish. E bën o vlla, tani Tani, e zlak dhe së njerëz. o Po vlla, të shkojnë pas tash, o ik tash, bando, ik ate ke jani, edhe zhuj. O bando, ate e bën o vlla, mos e diskuto fare atë pjesë. Atë ta garantoj unë, pra atë- për buxhet të ti. Po ti shif sharap në pjell. Ti Jo për çfarë, për çfarë, për çfarë mos shaj o bando. Po më sha pidhi rove me komente Po re. çaj o bor tani, le bëj Ja, muhabetin, shi, po rob, bëni- ngoj, Jo, jo, po. po ashtu lere pastaj. Po lere, po bëjmë çyfyre tani, mos i ngatroj çyfyret me Ka bën shaka. O bando, lere tani e kemi kontekstin e shakas o burri do këtë. Bësh bandit. muti. Kur, kur plak. O bando, po lere se ne po bëjmë shaka, po po themi për çfarë. Ti ta shi komplet fisin si e ke. Thor, fis, zhak, qatë për këtë ti shi krejt femrat në fis. O Sami Dubai ti shi krejt femrat e fisit. Krejt femrat e fisit ti shi një ka një. Një ka një ti kapi të pordhonoj me zor. Ti shi masakër. Rëp shi mburr. Ta shifsha gjakun e familjes, o burr pidh rëpsh. Shife pse është ajo, pro, mos për mua si si prek, to profesor. Se shife ç'a than, lexoja komentin gjithë të Lexoja komentin ç'a tha. Nuk lexohet, jo vere kështu me dorë, se nuk lexohet. Lexoja pidhit të robëve. Si me e lanë komentin? Shife? Shife çfarë motor shirë jo? Nuk le, nuk lexohet o bando. do ta- Lexohet, lexohet. Por e lexon ti, po se lexojmë dot ne, o vlla, duhet ta bësh tek ato efekte, do ta gjesh kështu me dorë. Pidhi robëve të shifsha femrat e fisit. Ba, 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 ba. Burr, pidh rob, shumë s'du me të shajt vetë, mor të shifsha gjakun. O bandit, zë mua bandit. Të shifsha gjakun e familjes, rob shirë burr. Le, lamë tash atë atë tash se kemi edhe njerëz tash s'ka lezet gjëmë. E shë sa pidh rob shumë është, shoh me komente si rob shim. Po leja, po se me tash e shaj, e shaj të Sam për me mu pjesar të familjes, ti shi komplet femrat e fisit ti përdhonoj një ka një si vi. Me kushina, me shika teze, me shika mu, me shatë kesh ti përdhonoj të në fis. Por e mos e ka një account fals, o vlla. O Jo, bando. jo, 45, a e, me nivel 45, tamam. Sa isha aty e shajt, o profesor? Jo, më po se A isha shaka. aty, jo, a isha aty e shajt? E kishim kontekstin e shakas, o Ura, burr. a e shajt, a e prekën familje? Jo, këtë herë jo. A erdhën prekun familje? Tani si mos ta shohin këtë rëpshim, ti më thuj mua si mos ta shohin këtë fis shirë edhe unë jam dakord me ty. Ta shi bellën atë bjomën si e ke te hoteli aty në Dubai. Lere pa, mos Ta vash. Përdhonoj bellën. Ato, inspekt, si sa sa i di me kanë as ajo si punë për ty me hap telefonat. Ti bje se nuk e di fjalën. Mos zhur ja, mos zhur valla, mos e. Ti bje. Mos e elektronën valla. Jo si bje kur dikush punë për ty. Po jo, ore shaka, po bëni me vlla, nuk po doni. Sekretaren, bravo, ta shi sekretaren në gojë. O lide. Ta pshurri sekretaren në gojë. Qështu? Burrë rob shim, s'ke pikë sedre. Se s'deshta me të shajtë, ta shif, ta shifsha ato gocat fisit virë që asë i keti shifsha. Po, Lërë, ro, bando, lërë tani mos ashtu. bro. Ore pi dhe rob, Ne më thonë, deshta me të shajtë. dhe ka kap me ege. Hajde me me mu familjen se unë ta shi familjen në gojë. Se është edhe ky djali mos është në shtëpi ka njerëz familjar valla, lërë ba. Niko janë, Niko janë, vazhdo vllai se do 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 të shajmë sa do t'i shi motrën. Jo ma kthim për shaj, ma ba Allah vlla. Do ta lep tash apo mos mos vazhdo më. Lëviz, lëviz, lëviz o bro, lëviz nga live bro, se do vazhdojmë ne. E kam dalë. Përshëndes Jani. Na fal, na fal, na bën një orë pyet që më bëj aty, na falni, ju kërkojmë falje. Po jo, po, po, se s'ka jo, s'ka. Na bën një Allah se më shajti nga Arab, më shajti nga Po Fabrice. jo, po, po, mos e vret me po. Çuna bëni follow Jani të gjithë, e, para se të iki. Bëni E shë follow. sa pi dhe rap shën janë, bo sikur sikur i ndihmon njerëzit motërshimi, sa i thashëm ne sha janë dy i mi pound që dash, bo si pjedh mote, i, i, si klysh. I, i, Ja, më po, se s'ka, mos e vret me se s'ka Bravo. që me po, po, I kem unë lek atë ditë me sekonda dhe kësha shku, po sa lek shkaj mo, se po ja shi lek, ja pshurri lek. Ja, po, bravo. Shajne krejt e çuna, krejt qa jeni, tonë Shqipnia shajne. Krejt shajne me, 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 me kushinat virgjëra. Mirë, çuna, përshëndes profesor Bandit. Do të dëgjohemi. ja. Ciao. Respekt. Pasha kokën e familjes o profesor, vetë vjem ngusë me nxirr keq në live. Ore, Po mos- kur, ti a të besohet se ky kur ka çon ta shaj? Ç'i kesh do me Jo. Jo, pse do kërkoja ishte ta shasha. O vlla, shi qa mesazhi më shaj, ai isha të shaj Allah se ti ti ma hek zarin e profesorin e ditë do do myt na fare me ty më vdek familje. Lexoje sa më tha o bish. Lexoje. A më tha më thot kjo zhan, a ky pjedh motrë plak? Ma thot që ke fjalë 60 vjeç. Se po ja shi ata ata rob ku i ka. Po ja shi atë rracë, ku e ka të kel, serbe. Ti s'shiri mutit. Ta shifsha sekretaren bjonde midis Dubajt. Ta shifsha afisin sa miliona ke në bankë. Ti shifsha kushërina qash, qash sa ke në bankë lek, ti miliona, kushërinat. Burr, kurë. Desh ke thonë. Po se si vut blok o vlla, mos do vitet koment. I kam ba blok, e disa adresa ka ky legen, ky manjak. Dhe disa adresa ka, ka 5 adresa manjak, kur i kam ndjek me adresa falso, E di? Me syze si, o tip, o tip, o tip manjaku, tip pedofili është. O, ma, nuk e kam shef me u shajt o profe me asë njërë për kokë familjes o profe, po kur më shajt nuk e duroj dot o vlla. A e kam kuptuar? Se nuk isha ke e shaj asë gjë, a ishim tu e shajt? E tu bon shaka o profe. A ishim tu bon shaka? Po shaka ishim më duke bërë. A, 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 si vjet ti ai tjetër të shaj ty me rob ka po shaka o bish. O bish ti më ke guc mua ditë se më vdek familja profesor, ti shkon dikush tjetër dhe e kisha shajt. Ja për këtë për këtë E di, e, e për di. këtë E di. unë. Mos ti shakon ti, gjithë këtë tjetër ta kisha shajt. E di, e di se mori mori keq live atë ditë edhe mori shumë ashtu, e di, edhe atë pjesë e di. Edhe pavarësisht që nuk të shava se nuk kam shef me shajt kom familje për frikë. ore. Po se është puna për frikë, bando ideja është Bravo, që tani. ti vajmë të Unë relata. këta do me mund, mundu me më shit mu kesh o vlla. E kam kuptuar. Se sha banditin live thot, ta shaj me komente se më sha banditi live thot edhe bëhet meme thot edhe edhe kujtoj njerëzit thot që atë mra banditin shaf. E kam kuptuar. Se kjo është, këtë e ka kap pedofilidhikun mosh të vjetër. Mosh të vjetër e ka kap, e ka kap manjakdhiku në krye. E unë pëtë. Edhe e bi bo këto gjeste. Se di, jo. Nuk e marr vesh. Shaj, shaj, se ka me të shi fisi shplak shkut të zamë, mos u mërzit. Se ti kom bon besë, se kom pas bon bon me tre, po një shplak e ke, e ke, e ke të sigurt. Një shplak syve do ta kesh shumë. E ke e ke si vdekja i shplak po të zuna. Me shajt burri si burri 56 vjeç më burr. Se di që të them re bando ti që unë i shkreti. Mirë nuk ben, edhe ti nuk ben mirë që shan, po dhe ai nuk ben mirë që shau. Mos e sa bësh, mos e thuj më atë fjalë profe. E pashë, e pashë. E profe, nuk tuc jo në profe, nuk i kur i them nuk e shaj, nuk e shaj, edhe nuk e kom shajt. Do famë, do famë, para 1700 vetave ka shef me ja shajt kushinat, fisin. Ora, a ke sedër ti? Ikër andaj. Ikër e ple. Ma Nuk e shaj diku. Ma shtë Po them, po tani, qa ti thuash, qa ti thuash me ose se tani, o bando nxire pak atë, Ja, nxire pak atë që të tha. ja, broski, pa e sha, pa e ban si gjan për kokë familje, shi si vjem sha, më, me mesazhe, ja. I tha, i thash gjuja dy lona Janit. Qa i thash? Qa është ky muhabet? Thuj mos shifi x thuj se mos rreja ty thuj. Manjak, se ka dhe me të mashtru o profesor ty. Ka dhe me të mashtru edhe ty. Si mashtro babalen, se qunë e tezë ta, ta mashtroj ky. Ta ka fut në thes. Nuk, nuk mashtro, nuk mashtroj mu. Jo, ma jo, me babalen nuk mos babalen lere jashtë kësaj teme. Të kam vëlla. Po e ka ble e bish, se këtë motor e ka më Po krah. lere jashtë, o o bando, kuptoj gjërat, lere jashtë babalen. Nuk është babalja për t'u diskutuar. Lere jashtë, dëgjoj mua. Nuk është babalja për t'u diskutuar. Po të dëgjosh mua. As, as budall nuk kanë robt e shtëpisë. Për për të tjerët këtu fol për kjo duhesh. Mua për veten time mua nuk më ble dot. Kaq, tjerët mund t'i bleje gjithë, po mua jo një. Mua jo. Po është më ka hyrë hap na herë ky mua çuna, ja seriozisht e keni ju. Për për çet për çet natë gjithmonë çështë më ka bën. E kam lënë qetësi, e ma gjë sa burr kurva. Shi çka ka bën? Ka pagu i fashe, i fashe, me bën mua çat meme me fustan. A e ka kuptu sa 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 njeri pozitiv, sa njeri shpirtzi mundesh me kanë vëlla. Si më ja dhënë diku i luan. Ore mua vetëm për një gjë më vjen kështu çudi. Në atë në atë telefonatën që ne patëm, që ishim bashkë. Që ishte edhe ai. Ju sikur u morët vesh. Më ka lyp letrat, më ka lyp letrat me më mbes. Ka deshë më qitë në burg ropshimi, më ka lyp letrat si i kom emri atij djalit, e di? Po? Ma më ka lyp letrat me më qitë në pritje dhe e kom dit. Më më shkruaj ka çdo ditë më shë letrat, më shë letrat me foto, desh ka me më qitë në prit, me më pre mbes. Raca e turkut, raca e serbit. Se ju sikur u sqaruat sikur e mbyllët Sa që më tjera. Si ti si si ata shok tu si më patën vra kushinin. Sa shok kom rrajt ju kurv. Njësoj. E di atë ditë si isha ata shok tu, a e harrove. Se i harro ti gjanat si bon, si je matuf. Nuk e di mua vetëm për atë më vjen e vlla që Na fallë se i shit motrën pjedhër, fallë se me me 220 e sa mijë adresa vetër, o kurva muti, mos më më mos mundoni me manipulu mu, ja ku e keni. Mos mos mundoni me ja majt krajnër, kurva, fallë tani. Dul fallë, ja ku e ke. Ja. Shikoni adresa ti. Fallë. Ik se po të shirë rap në vjetë ty si ti, ti si më shkuve që ashtu. Ik, dit, bëni blloka çuna që di. Futja një bllok moderator që di. Please, ju nuk... E, sa adresa ka ai, se këtu te unë erdhi me adresë tjetër, aty me adresë tjetër, çfarë me adresë tjetër. Bro, manjak, e ka 5 adresa ky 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 legener. Është manjak, atë besohet. Ora manjak, re. Ai mos të mi bje me dorë. I bje me dorë duke të parë ty. O pederas, dil nga këto. Edhe me ty o profere, nuk e si e pa më mu. Se dhe ty të ndjek. Ora, i ka e më Ore, pano. O që vete që bede, o zoti. A, a, a të ndjek ish ty o profe? Se ti edhe moshë mesme. Ore, bando, qa mua thiti, Allah. O, lot, kjo ishte lot për kokë time. Kjo ishte lot, seriozisht kjo ishte lot. Për kokë time kjo ishte lot, o vlla. A e ke pa kur ja përmendi Klevjen, si i fola ditë Klevjes të live jot, si filloi, tha, e, tha, mos e po fol për Klevjen, tha, e, u shu pesh, u shmen. Heq na gjeti re, aman re bando re. Ore sem, shumë deklarata po lëshon banditi për ty edhe. Nuk e di unë po, jo mirë. I s'ka që a thot veç më vjerë, ne, mashtro. Ik, ne, ik, ordiner muti, mos më bo me të shajt më, ik. Ik dim nga këtu. Ku qëre? Ik ka profesori bjeri me dorë andaj. Mos më. A ja ke numrin o bando? Ik andaj, mos rri këtu. Ik. Dale tani sekond o bando. A ja ke numrin njëri tjetrit o pse nuk se harroni në privat e njerëz? Do harrop të shtëpisë më kam jana më montoj ka, dy herë më saru më të në privat, dy herë më ka pra mbes. Si rrezarti. E treta e vërteta. Si rrezarti më ka pra mbes. Ore se harroni edhe një herë vëlla, e treta e vërteta. Jo, ja isha për këtë jetë s'kam më punu më me ta. Nuk e di e vlla, po. Të çuditshëm jeni të dy për kokë time. E kapën e bandon privat tash. Shife, shife, e, ho! Kapetani skemën, është adresa time 374.000, 374.000 është Bella, kam shkru, të më shajt, i këpjerdhu më thot. Ajo bjondja si e shajta. është edhe ky me adresë të vetë. I kam të dy adresat o, o profe, këtu të më ndjek. Ore, mos u le adresat njerëzve të tjera, jo, o tanë. Jo, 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 o vlla, janë të dy, është, është, është ajo. Po lërë, mos e ashua, se është femër, mos. Ta vëllëm për gojore, mirë është. Are, bando tani, mos o burrë. Mos. Rap shpia, sa më për këtë jetë, s'kem s'kom rrugullu me ty, për këtë jetë. Ke kryer çdo gjë me mua. Po tani ke kryer çdo gjë, çfarë do bëni do vriteni bandit me njëri tjetrin? Po ta kapi do t'ja fus në një lapër. Ose do të paguaj me lek, do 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 të mundohet me mbro. Çfarë do të bëj tjetër? Po po të kapi ai e bando i pari. Sa më kap ai më se ja ka kap ai. Po ja ju ti post kap ty. Bëj muhabet. Si ka me më kap ai më? Po si ka me të kap? Paguan lekë, vlla, njerëz të kapin. Pagu lek. Po vlla, ka Po do vetë të kapi vetë fizikisht o jore, vetë fizikisht mund të vinë fund ai. Po erdhi. Po, Po të ketë lek, Po ka pjesë paguan. motrës si merr mua ashtu se do t'ja përthon unë jam si thë jegër më burra, interesi ç'a thu. Po ka pjesë motrës si merr mua me vete, jo bisha, ja se më shë sa jam sa dy herë. Po ku Po, ka bando, për me da- të më kokun o profesor si shive, me mbra po o profesor, po jo me më kap me ardha ai si në filma si shive rop. Jo po, po lara, po lara lamdar, sa mi me palto, se i shive rop, e bone, e bone, Ashtu ashtu e si daja e si daja, nuk është si Polati, si ai daja tek ai filmi turk. Sa daja se daja sa kanë bësh shimër profesor, daja Ramiz nuk kanë bësh shirë. Nuk i shifsh, nuk i shifsh soma. Ore bando. Ore bando, dëgjoj një sekond. Jo, ka me dorë të pa çuna në live. A di, a di, a di çfarë mendimi, a di çfarë mendimi kam unë, për këtë betohem. E, seriozisht, do përplaseni keq ju të dy. Ha? Do, ai mund të nënvlerësoj ty, ti mund të nënvlerësosh atë edhe do përplaseni. Ora veç në përplas bythën kartemin. Marrë mirë, nuk na bëhet asgjë qeshur ashtu. Po lere e bando të kam vllare. E, si harroni për kokë tënde si harroni. Si harroni se... Do të plas tjetër. Nuk e di e bando po. Unë them si harroni dhe njërë, edhe më vjen jo mirë, seriozisht. U, qajtje edhe ty më vdek shërab. U, E? Pa, ta futi edhe ty rab. Mua s'ka punë, s'po ka me mua e. Jo, jo, s'pun kam me ty që tash e s'lash. S'ke pse më mërzitesh që na. Ja. Ë? Ore sem. Mos e ke pasur kështu për veten tënde se për mua jo. Mbaje dhe mbaje. Mbaje se na duhet ajo foto. E ka bëjnë të si më shoja bëj screenshot se nuk e lë njërin të këtë. Ë? Nuk e lë njeri thot, nuk më shaj thot. Ë? Ë, hajde këtu re sem. Ere bale. Qa bëne, si të lutë mirë. Hiç mirë, qa bërë? Ta ka hangër, profesor. Po? Ë? Ta ka hangër, se unë gjithë natën me follën tonë, radhë. Qa kam bërë, re? Bandua, bandua se qa thotë apo. Unë bi fare, profe. A, profe, se s'ka Jo, re, jo, re, qa falso është nivel 45. e. Në rob shtëpia nuk ka se falë se unë kam folë me ta unë. Për falë se që ka menja. O, dëndori, tjera. Ka me pagu edhe për ty tash, o profesor. Ë? Edhe për ty ka me pagu tash. Jo, jo, për mua s'paguan dot ai, po. Ka postime femrash atë. Po çfarë lidhje ka postime femrash re? Po bi është adresë, është e pa adresa ti 45. Dale se e pyesim më shok. Mbaj çika atë. Ik thot o profe, thot mos mos më bë me me, me të mu mrapa. Aj. Dale çika. Mos nona mrapa, thot gjithë natën, rap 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 rap. Hajde komento këtu re, hajde. Sa budalla është, me rëmë shpi, tu ka mu mrapa ty që tash, mik mu, s'merrë ma me mu, që që hik. Po jo, e ç'pun ka me muaj, po hajde hajde komento këtu. Shpun ka me ty, shpun ka me ty, po fjalën e keqe ta tha bish. Ah, Po pse qa i tha, o, bëndit? E shau? i tha Hajde je, hajde komento këtu edhe. je vari karsh, i tha rëp. Po ti tha, profesorit? Po. Pse ke njënë për? Që si gënje, i kam me fakte, më puna. Po ke, Na, Pa profesorin fakte. na. Qa, s'duket gjë, bë? Ik ti, di më. E shive. Ore, kush e ka atë adresë vëlla? Dale vëlla, dale. Ore bando. Na. Ore vëlla, se këtu më thotë që i nis edhe ti ti besosh thotë këto thotë është me adresën e madhe. Sa followa ka që adresë? 370 sa o shok. Sa, sa, qa nivel jam? Dale shok, dale se unë Po se Vërtet bëj shaka, vëlla. Po bish pasha kokën e familjes, në gjë me mendë ta them një gjë o profesor. Vetëm gjë me kujdes. Pasha kokën e familjes, an ka tall karin, po ka pe, futja i karin goj, e lidhe. Ore vëlla, jo një sekond. Me rob shtëpia ai është. Ti, mos e diskuto më, po tallet, e shi si tallet. E shi si tallet. Ore mos e Nuk lë është ai se kena follow të kena se sa vjeç sa marrë. ore. Kisha adresa ti të plak. Ore për mua po sha dush, ore. Për mua më fal, nuk është ai. Vazhdo. Unë e njeh çfarë tipi është, ai s'merr seriozisht. Është në herë të shaj, herë da, do herë do i bje me dorë, o, ai ai rrezikshëm ajo bish. Unë e njoh. Ore do me lut ping pong ajo vëlla. Ai herë Jo, po jo, ping pong nuk los dot ai, jo, se nuk los dot ping Po pong ti me po tera si është si, a she çfarë tallje kari, vjet e live jet me adresë tjetër thot, po i beson ato fjalë thot. Ai më shajti me çat adresë, më shkruajti për i muhabet si. E tani thot, Ore, a, a, a ka qenë ai, vëlla, jesh këtu ta pranoj, ose ta mohoj, s'ka asgjë të keqe. Po thot e thash, o thot nuk e thash. Hajde futja edhe i fjalë në o Sam, bro, mos e si besohet. Hajde thuaj prap. Që jam modhe mund ti, që nuk bojnë, që nuk bojnë për audiencë, o vlla, rob të shtëpisë. Pa parë jeni në shtëpi. Jo, jo, vëlla, dale se tani është një adresë me nivel 45 atje. Edhe? Tjetër sa lidhje ka, o profesor, a ke muhabeti me të vlla? Kam. Merë në telefon, o plak. A ke numrin e telefonit ose? Ja kam. Merë në telefon, o plak. Pse po bëni kështu, s'po marr vesh unë? Edhe atë e bëjmë. Merrem për kaq tash. Ku është arsyeja? Po pse ta marrë që tash e do marrë me live hap valla? Pse bëni muhabete Po sa më e shaj e shaj para 2000 sa veta do valla. E ka shaj e ka ka shaj para 2000 vetave të ka thonë o Vari Kars. Ç'a do më? Live. Bando prit se e shikojmë e zbulojmë, prit. Ti e Vari Karin ka thonë para 2000 vetave. Prit bando, prit bando, dale se nuk nxitohemi bandon edhe po. Nxito, edhe asha vasho profesor. Duro bandi. Duro se e gjejmë këtu. Rino, ku je ti? Kecer, se e di unë si tallet, kështu bo shaka, s'merr seriozisht. Sha, sha, të s'ka që mu shajt. E dëgjova dhe tipin alo, se u vala, alo tip manjaku kjo shumë. Që t'ja futi të shanë edhe vabalës lart. Ish, do të Do më shaj edhe mu bando? Rëp fëmijë pas shkujtë edhe për të tash edhe kjo do kam. O tip budall, valla ti nuk jo hale nuk e njihni. Po pra po, problemi që ndron këtu se se do që të jetë ajo adresa që po vjen aty që thotë ti, 45, nuk është ai e zotëri. Ja shifsha motrën ai është. Po se është ai? Pasha kryet e rëp dhe unë kam fol me të në privat. Me shat adresë. Ti tregoj me mesazhe. Ke fol, ke fol në privat, po mund të kesh fol. Edhe në WhatsApp, po mo numrin WhatsApp. E o babale. Okej, rregull. Po mirë Bando, në qoftë se ai e tha aty, pse nuk e thot këtu? Po se ka më tall me ty. Po çfarë tjetër? Aman, o abeta po ti ki fare, ka fut blok gjithë dhe ti ki se t'ja fut gjithë. Dhe adresat që ka qenë ai tek live-i im, është tjetër adresë o Bando, është me 220.000 dhe ajo Qa është? Qa është? Pse na? Ja, jo. Ja. Ja ku e ke me 220.000 një bish, ja ku e ke na. Ta? Na. Po, po, hape, hape komentin në plak, hap komentin, hap edhe mesazhin, hap komentin. Ja ku e ke. Nivel 45-a, ja ku e ke. Parisha, nuk e kam hakare, bo mirë ta bani. E s'm ka du më ta vërtetu mo ty, mos beso. Jo, re, jo. Tash e balla burr, hape unë të ka thëmë ta tha tash e ditë mua e ka të më mshit kesh. Tha re, tha, qa është ty të tha. Po tjetra që komentoj, tjetra që nxore ti aty, o bandit, po hajde. O migo. Ua, shife Po ky. sa ua, re, ua, qa ua, qa kujto sa ham barne? Ua, po. Prit, prit. Qa të presë, prit. Prit, e, prit. Na, prit, ta bëj foto në telefon tjetër, na. Po s'ke nevojë ta bësh ashtu, valla, nxirre këtu ta shohim, valla, nxirre me dorë. Kam nxjerr. Kari të qift motrën ty. Gani Zahiri, ha? Gani Na. Zahiri. Po e që duan se hirë njerëzit, se hirë duan ore po. Ja ku, ja, na. Lexo WhatsAppin. Reson, sot gjë që po nxirre banda, largoje telefonin. Për se mi të bëhet ty duket ty, vllai, po problemi është username-i. Se ka dhe user... Si ti s'e ke mirë, bish, me ty, me ty. Jo, mirë jam unë, vllai, se kam unë Ti emrin s'e ke babale. mirë, vlla. Mund ta bësh edhe ti babale, mund ta bëj edhe profesor. Ja, ma ja, ma bale me 45 ta niveli me 200. Username-in se bën dot. E kupton? Si ishte username-i o Bale? Ishte ndryshe? Jo, ma Sami Dubai rëp të shtëpisë kishte. O ban, o Bale si ishin? O vlla, nuk e di si ishte fare profesor, po nuk besoj që ka në gjë me të shajt ty apo me shajt mu, veç o thot banditi. Banditi zë me te, do të shahet banditi tash, e, s'ka shok. E kupton se po jo. Rëp të motra banditi ja shin krejt rëp mbill tek pull. O Bando, Salin pi dhe vlla, Me tash mua- si sa bon ti e bandit nuk di gjë. Pasha kujt e rëve sa për banditin po ai po ju sha, po ju sha, po ka ju sha juve, e ju s'keni ku më kështu. Ure vlla, mua i gjoj sekond, o bandit, mua i tani më shkruajti dhe më tha, nuk kam thënë unë dhe nuk është për ty dhe nuk e thash për ty, te live. Unë ti ka kontakt, ka Tani. kontakt me ata zotëri, ka kontakt, flet Gjoj me ata, sekond. vlla kam privat. Për çfarë duhet ta shaj ai këtë? A fus kot unë? Okej. Ha? Apo se doni ju se vap, doni këtu të ziheni njerëzit, ha? Okej, o profe. Ja. Ja fus kam kot unë. Okej, ja. Unë ja fus kam kot. Jo, më bando prit. Ju ja fuzni plotin se doni të ziheni të shohin njerëzit. Lexoni pak, ju lutem, lexoni pak. Jo, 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 ty të shifsha madhe mund Bando, të të dale, të bando. të të familjen gojt. Nuk jam unë, thotë, s'kam punë me ty. Ure vlla, për derisa nuk ka punë me mua tjetri dhe më thot nuk kam punë me ty. Ja si ja kom pas screenshot, ka stile vetë çuna, ka ble. Të dyja. Po ajo, po ajo tjetra si është, erdhën dy adresa aty bando komentuan. Ja, jo, e njëjta adresë o brother. Por e the erdhi me adresë tjetër pastaj o shok. A është Bella, është sekretarja, është e, Eri muhabet e femra tani më na fut muhabet e femra shova. Do shikoj ide atë. Muhabet e femra mos na fut. Nuk ka lidhje çuna. Po nuk e pat, nuk e pat për ty, ka, ka bëjë shaka prove se se pat për ty. Me mua çuna nuk ka gjë se unë nuk nuk e shaj e nuk më shan se s'kemi arsye as pse ta shaj, as pse të më shaj. Shkoj diçka ta përshëndet ma profën tha me me, fo- me foto. Qofse, qofse banditi do shok kundra Semit, këta do hanë kokën me njëri tjetrin. O bando, për këtë beton do kokën me njëri tjetrin e valla. Do hani kokën seriozisht. Oh. Kaq, do hani kokën o valla. Okej, ti, ti, a, a, ty atë besohet, Ha? ty atë besohet se të shajti, vetëm shikej, a më beso mu. Gjë tani, në momentin që ai ka bërë një koment aty një adresë me emrin e tij, dhe ai vjen këtu dhe më thotë nuk kam asgjë me ty, më dëgjoj sekondë bando. Dhe më thotë nuk kam asgjë me ty. Më shkruan dhe në privat thotë nuk kam asgjë me ty. Kishte shkruar me adresë tjetër, pa shkokën e familjes, sa shivolova. Thot, ti dhe ai shoku yt që e ke në dhomë jeni varikarin. Ti s'ke heq këtu ku kur e shajti. Shi si të me rregulluam, oh, ky a. Ky me këtë vetëm unë e njoh. E, pas kam me ju, se kam me mua. Jo, nuk e pat me ty të motra. Jo, për shkak të zot. Gjë një sekondë, ai edhe në live-in që ishim tek eh, live-i atë ditë. Shife tani si, shife tani si e pranoj si e ka thonë, shife. Tani, dëgjoj një sekond. A, ky s'ki. Po bandit. Se ai shoku jot e ka sharë atë ditë, a tha ai edhe kur Po folëm shoku privat. im shtash herë hini mrena. Ky sa hyni mrena. Po nuk e ka me mua o shok. Sa hyni mrena shi dash. Po vlla, ta tha që se ka me mua, je në rregull tani. Nuk e ka vlla, tani nëse ti do shok në luftë me atë, duhet të më shaj mua jo vlla tamam e të thoj e kam për profesorin, ashtu bashkohem me ty. O vlla, o vlla, mu nuk më intereso. Nuk bashkohem në luftë me ty unë kundra atij. Nuk dua, Po unë nuk unë pati unë gjë me mua vlla. Jo, unë edhe edhe me kontin luftë me ato unë fuqin teme me tonë se bashkoj kurr kundra atij. Jo, ashtu të dy edhe e rrëzojmë, ne nuk i di. Jo, nuk bashkunoj me nuk bashkunoj me njerëz unë. Ore, armiku armiku tim, thot ai është miku im. ore. Ja, nuk funksionoj se më shet ti mua. Të shes unë ty? Nuk të besoj unë me në luftë. Jo, absolutisht. Nuk të besoj. Te puna e armiqve të mi nuk kam nevojë me më ndihmu kush. Unë nuk e di e bando, unë për veten time di të them kaq, kini kujdes nga njëri tjetri edhe ti se nuk e di tjetër, mos mendo se ai ka ikur në Angli edhe nuk ka njerëz në Angli. ore. Po bish, në gjëmu, ai të tha ty, ti je varikars, ta tha. Jo, s'ma tha mua, jo, ta qartësoj ai e ke Po, aty. kokën e familjes, tha je varikars. Po më ka thënë mua, ja ka thënë vetes. Pik. Po s'ma ka thënë mua. Kaq. Pranoje, mos u mos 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 u mundu me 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 mik me Po muhabet. Ta vlla, tha. unë lexoj çfarë thot shoku këtu kur vjen thot këtu e vlla se ka me ty. ore. Po pra po ka ta dhe o ka të merr edhe më keq për fëmijë kur ta bësh të lojë. Po vlla, fiks thot, po ma ka thënë mua ja ka thënë vetes, po nuk ma ka thënë mua. Po më mund. Po një çat them unë me o vlla, ai vjen këtu thot nuk kam gjë me ty o vlla. Nuk ka mund tash. Jo, po ta tha ty. O o o, o, da, pasha kokën e familjes mes me ta pason ty të them nuk e kam me ty. A do vi, Dali, dali. a do vi të ta, do, mos do të vi dhe të ta thoj me zë që se pati për mua. Po, thuj të vinë. Okej, se pyete publikën, që unë kam 2300 veta, nuk kam. Pyete publikën, thotë. Ore i zoti halli të shoh. O vlla, pyeti 2200 njerëz, a ke njerëz aty ti? O vlla, janë 1300 vet. Unë po them i Okej, zoti unë kam halli thotë të ta 2500 veta. Pasha zotin, në i këta se këta kanë qenë këtu nuk më lanë me mashtru. A ja tha, ose ja tha. Po, Tani- shkruaj e familjes së çuna ja tha. Ore ata do thonë ja tha shok. E kupton apo jo ore? Ja tha, po ai tallet me profën o burr. Jo me mua s'tallet dot ajo shok, s'ka pse tallet me mua ai. Mua gjej sekond o bandit. Mua më shkruajti në privat, tha nuk e pata për ty. Normal. Kaq, nuk e pata për ty, tha më shkruajti në privat. Tani e tha dhe këtu nuk e pata për ty. Kështu që çfarë lidhje ka ky muhabet? S'ka gjë, se të ka thënë përveç, thalet. O vlla, po se pati për mua. Se ka për mua shok. Po e ka për mua, e ka për vete. Në qoftë se Semi Dubai e pati për Pse mua, pse ke frikë o Sam profesorin? Pse s'ja thut e vërtet? ka për vete. Nuk e shpun frikë e vlla. Pse ja ke frikën profesorit, ha? Ai është në sinorin e vet, unë jam sinorin time vlla. Ç'pun kemi ne me njëri tjetrin? Tutesh profesorit, ha? Ja, love you profe, thot ai vdekje fashizmit. E kupton s'ka punë me mua ai. Jo, për zotin, s'ka vde edhe unë e love you profe vdekje fashizmit. E kupton, o bando. Po vlla, Oh, drejt qa sekondë. po pili është ai, vesh unë e di. Gjo këtu, gjo, që të bashkojmë forcat kundra Semit, duhet të mbjejmë qafë Semi ere. S'më ka rënë qafë akoma, vlla. E kupton apo jo? Që atër kur një t'i bashkoj forcat me ty, për me, me mujtë Semin, që atër e hupi luftën me Semin. E ke gabim. Për zotin, po. Ti lutju Zotit që ai të përplaset edhe me mua. Për zotin nuk i lut na zotit ku me kë më përplas ai lut me mua. O vlla, vetëm nuk ka ato. Ta bin bythën ta përplasin këtu te unë. Jo, një sekond. Sa dojnë, ra. Vetëm, jo, jo, o bando. Bando, vetëm nuk e ha dot o vlla. Nuk e ha dot vetëm tek e tek, gjë muar. Nuk e ha dot o vlla, tek e tek. O bish, unë nuk jem tek e tek o bish, unë kam vllazën, kam kushën, kam njerëz mbrapa sa dush. Gjë tani di si është puna. Ideja është, ideja është që ta që ta godasësh atë duhet i bësh ndonjë puç o vlla, e kupton apo jo? Duhet të blesh babale për shembull. Duhet të blesh ndonjë tjetër, duhet të blesh ndonjë që i mban Po krah. rob te motra as ati sak mendo se ju besoj juve Sami. Sami Ha? juve nuk ju shef as si milingona. Ore vlla, vajti ta takoj njerëz në Angli ajo vlla. Ta babale, po ku merret Dale, dale i sekondë. Ore dale, dale, o bando. Ai të merr ty për pak famë, që do Prit, më o, prit, o, vlla. Smet, baj. Ore, a, a takoj njerëz në Angli ai? Po ti ishe futur me stil, ti e kishe kapur. Ore nuk nuk e prek unë njërin e një 60 vjeç, tash edhe nuk e prek unë. E po pse ashtu këtu pastaj? Pse nuk e mbylli këtë muhabet pastaj?